Rusia progreson akoma dhe më tej marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Së fundmi, Ministria e Jashtme ruse ka këshilluar shtetasit e saj që kërkohen nga Shtetet e Bashkuara të mos vizitojnë vendet në botë që kanë marrëveshje ekstradimi me Washingtonin. Ministria e Jashtme Rusisë justifikon këtë vendim për faktin se është rritur ndjeshëm ekstradimi i qytetarëve rusë drejt Shteteve të Bashkuara. Sipas saj, më herët shtetasit rusë ishin rrëmbyer dhe se procedurat juridike kundër tyre ishin me karakter të njanshëm, të bazuara në dëshmi të dobta dhe të drejtuara qartësisht drejt dënimit. Çështja e ekstradimit shpeshherë ka shkaktuar tensione ndërmjet Moskës dhe Washingtonit. Mos pajtimet arritën kulmin gjatë muajve të fundit lidhur me rastin e ish-kontraktorit amerikan të inteligjencës Edward Snowden, i cili kërkohet nga Shtetet e Bashkuara nën akuza për trafik kombëtare dhe nxjerrje të informacioneve top sekret. Rasti i ekstradimit të Snowden jo vetëm që nuk është përkrahur nga Rusia, por madje atij i është ofruar dhe azili përkohshëm politik si edhe strehim në një vend tepër sekret në Moskë.